ditur që unë jam në drejtën vlla, nuk jam shfrytëzues. Nuk bëj lojë. Unë ato mesazhet që dëgjoj në Prime, i vë në jetë. Ti thjesht duhet të ndalosh së përdoruri njerëzit e mirë. Kush janë? Hmm. Kush janë? Njerëzit e mirë. Kush? Njerëzit e mirë. Po ti ja që zgjuar sa të njohësh njerëzit e mirë. Ja, edhe mbase s'jam, po. Po jo, më je tash të shkjo si. Ah. Tash ti ti Kë kam përdorur një njeri të mirë. Kë më the që po përdor atë ditë që ishim aty te zgara? Lirin e? Jo, jo, atë ditë që ishim te zgara. Kë më? S'e mbaj mend. Kë më? Të më emër. Selinin. Unë përdor Selinin. Të merr. Pa ti nuk e kupton. Të merr. Nuk e kupton. Unë i jap mbrapsht asaj atë që më ka dhënë mua ajo. Sepse ma ka dhënë. Pa. Ajo goca që ajo goca. Kur ta shfrytëzosh, edhe ti po vazhdon ta shfrytëzosh. Jo. Ama nuk më vjen mirë. E ke gabim. Unë i jap mbrapsht atë që më jep mua ajo, sepse më më do më qëndroi koherent dhe e përballoi me sukses atë. Qëndroi koherent për veten e saj ajo, nuk qëndroi koherente për ty, se ajo ka. Më ndihmoi dhe mua më pa. Unë po them po, pjesën time. Të ndihmoi pra e përdor. Ua, e përdora thotë. Edhe një herë e kupton apo s'e kupton? U nisëm të dy në start. Po. Unë mbajta qëndrimin tim, ajo mbajti qëndrimin e vet. Dhe që ajo mos të hiqte në siklet dhe të vazhdonte lojën, ia bëra më të kollajt. I thash, këtu, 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 se ti, ti nuk ke qenë midis nesh. Te biseda që është bërë një natë para. Nuk ke qenë, se po të kishe qenë, do, do më jepshe dorën, tani do thoshe, okej. Jo, midis jush nuk kam qenë, po unë e ndjej edhe pak, nuk pak, i ndjej edhe pak kënaqësi të kuptoj edhe situatën. Nuk ka lidhje. Ajo është simas situatave që ndodhen. Situata më e rëndësishme në këtë shtëpi, Po, po ti e ke vënë re që ajo po sulmohet shumë për këtë për punën e se s'dua t'i kthehem prapë ta përsëris 100 herë, po për çështjen që është një krevat me të, e ke vënë re që i vetmi e vetmja kohë që po i vërtitet asaj po, është kjo. Ti po të doje ta ndihmoje, e kishe thënë. Rri këtu mbaje vetë krevatin se ishe unë në po të flet. Po, po pyete një.